Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 4, nderuar teleshikues. Mbledhja e Komisionit Ndëtimor për Ndërhyrjen në Teams dje kishte interes të lartë, pritshmëri të lartë në fakt. Por për shkak të debateve mes palëve, pozitës dhe opozitës, nuk është se pati një produkt. Një kërkesë e ministrit të Brendshëm Tauland Balla, që mbledhja të zhvillohej me dyert të mbyllura, u kthye në një mollëçerim midis pozitës dhe opozitës. Debatet vazhduan gjatë për disa orë, edhe pse kërkesa u pranua më pas, sërish Tauland Balla arriti të përgjigjej vetëm disa pyetjeve, për të tjerat ai tha se duke qenë se shumica e anëtarëve të Komisionit Ndëtimor Parlamentar për Teamsin nuk ishin të pajisur me certifikatë sigurie, ai nuk mund të përgjigjej disa pyetjeve që sipas tij përbënin një sekret. Më pas, dy personazhet e tjerë, pra Tauland Balla u largua, dy personazhet e tjerë, drejtori i përgjithshëm Rrumbullaku, drejtori i përgjithshëm policisë Rrumbullaku dhe Ervin Muça, deponuan edhe ata. I fundit, ky i fundit me dyert të mbyllura, ndërkohë drejtori i përgjithshëm policisë Rrumbullaku rezervuat të fliste për pyetje të veçanta. Nisur nga ajo që ndodhi mbrëmë, a duket sikur komisioni Teams është i destinuar të dështohet? Çfarë do ndodhë në seancën e 28 maj, kur Tauland Balla vi të deponojë sërish dhe ku pritet që këse radhe antarët e komisionit të jenë të pajisur me certifikatën e sigurisë? Do mundohemi të diskutojmë më gjatë sot me një panel në lidhje me këtë çështje, edhe pse do ndalemi edhe tek fillimisht tek dorëzimi i autorit të vrasjes Policit Seralia. Prezentoj me njëherë panelin, me mua Shervin Saljani, kryetari i Komisionit Ndëtimor për sistemin Teams. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni me mua, Floriana Lala, gazetar News 4, emisionin Shënjestë. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Fatos Lubonjë, opinionist. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Pano Soko, kryetari i kryesisë Nisma Thurje. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Si thash, do doja ta filloja për pak minuta me atë që ka ndodhur pikërisht me dorëzimin, vetë dorëzimin, pasi u kërkua për një kohë gjatë nga forcat e policisë, u dorëzua autori vrasjes policit Senalia. Shohim videon së pari, një video që është përndarë në gjitha mediat, një video që ka ngjallur shumë polemika për mënyrën se si sillet autori i kësaj vrasje. Ti lujti njëri atje, atje mrena. Shumë përshtype kam bërë kjo video, sigurisht regjia në Splitter ta rishojmë dhe ta komentojnë. Si shtash është vrasi policit në vrus Cenalia, i mbrëm e shikoni në makinë, duke shkuar për në drejtorinë e policisë së Fierit, full screen të lutem regjia, ta shohim edhe njerë. Ajo që të bëmë përshtypje është që shfaqet i qeshur dhe në gjendje normale, fizike dhe psikologjike, e shikoni dhe ju. Në video, familjarët i gjohen, tek se i thonë Azgan Mërnicës, shiko, po të luajti njëri atje. Ndërkohë, shoferi makinës i thot, është në besën time. Po ashtu dëgjohet edhe Tezia, kështu raportohet nga mediat pak të në Tezia, i se tre vjeçarit, tek se i thot, rrugë të mbarë e zotin para. Dorëzimi është bërë nga familjarët, pasi Renea kishte negociuar me ta, pas lokalizimit të tij në fshatin Ndërmenas. Forcat policore i kishin lënë në fat 23 vjeçarit që të vetë dorëzoi, ose në të kundër do të duhet të ndërhynin me forcë. Atëherë, Klodi, kjo video është realizuar nga familjarët e Mërnicës? Pa tjetër, Azgan Mërnica është një vrasës gjakftov dhe nuk e them këtë vetëm për faktin se është ekzekutuar një oficer i forcave Shqiponia në vrusjen Alia, por familja e tij është e gjitha e skeduar për krim, për vrasje, atentate, ngjarje të rënda kriminale. Kështu që duke qenë sa ishte në arrati, ishte i armatosur, edhe pse rezultoi në fakt që armën e kishte hedhur përpara se të vedorzohej, duke pretenduar që pasi kreu krimin donte të kishte mundësinë të largohej, ishte një eksponent shumë i rrezikshëm edhe mund të përbënte rrezik për forcat e policisë së shtetit. Sigurisht, kjo është një pamje e trishtueshme dhe
tregon një dështim të forcave elit Renea për të arrestuar Razgan Mërnicën. Se mendon që të realizuar kjo video dhe më pas e shpërndar po nga familjarët? Nuk di ta them nga shpërndar, por ajo që farë di të them është që në gjitha rastet kur negociohet, familjarët prioritet pra pretendojnë ose kërkojnë që t'i garantohet jeta, sepse ndodhë që policia mund të ketë shkëmbim zjarri dhe të ketë edhe më pas incidenta apo ngjarje të tjera më të rënda. Në çfarë rrethana është bë vendorëzimi, nëse mund ta tregoj? Atëherë, ai në momentin që pasi ka ndodhur ngjarja dhe unë do ta shpjegoj dyshime që ka patur policia dhe mënyra se si është tentuar në fakt, sipas meje të manipulohet motivi i kësaj ngjarje, që sigurisht është e rëndë edhe ka patur disa kontradikta që policia shtetit nuk do duhet i bënte. Manipulohet nga kush? Nuk di ta them nga kush manipulohet, po nëse do të përgjigjem kësaj pyetje është kjo. Në momentin e parë, policia shtetit doli dhe deklaroi që Nevruz Cenalia ishte i veshur në uniformën e policisë, por nuk ishte në detyrë. Gjë që ky ishte një element që mua më bëri shumë përshtypje. Pra, ky oficer i policisë ku po shkonte? Po shkonte në detyrë. Do thotë që minimalisht nuk paska kushtet komisariati apo policia shtetit që ai të ndrohet në komisariat apo ka një rregullore të përcaktuar qartë se si lëviz oficeri policis nga banesa e tij në drejtim të komisariatit apo drejtorisë policisë së pari. Së dyti, u tentua të trajtohej si një ngjarje incident i aty për atyshëm, pra një konflikt i ndodhur mes dy personave, ndërkohë që rezulton në pamjet filmike të ngjarjes që un kam parë, pra të momentit të vrasjes, janë pamjet e rënda dhe kjo është arsye që as nuk kam tentuar fare t'i siguroj për t'i transmetuar, e qëllon me plumb në kokë, pra është me shpin momentin që qëllohet oficeri policis, e shikon autorin e dyshuar, ma t'i ka një moment që i ndjeri tenton të vërë dorën në pistoletën e shërbimit, por nuk arrin sepse ai e qëllon. Qka do thot që unë dyshoj që ka diçka për te një sherri të zakonshëm nga ky moment. Tjetra, si ka mundësi që një 23 vjeçar, baba i cili është i skeduar për vrasje, vllai i cili është i arrestuar për vrasje, familjarët e tjerë po ashtu të skeduar, lëviz i armatosur. Pra lëviz pranë Spitalit Memorial në Fier, një zonë e cila praktikisht duhet të jetë nën kontrollin e policisë. Pra policia nuk ka kontroll mbi territorin. Të gjitha këto element më bën të dyshoj që kjo nuk është një ngjarje që ka ndodhur vetëm për atë sherrin apo pra ai mund të ketë shërbyer si moment për të ndodhur kjo, por që pika e vlimit. Por që aty duhet hetuar shumë gjërë dhe gjatë, pra për të parë kontaktet e Azgan Mërnicës, për të parë me kë komunikon ky njeri, çfarë tentativa ka patur për të amnistuar apo shpëtuar të afërmit e tij nga burgu, a ka patur në një rol punojnë si policisë në hetimin e këtyre rasteve, pra është shumë shpejt për të dalë tek motivi dhe tentativa e policisë për të nxjerrë në pa motivin, më duk shumë e nxituar. E para, e dyta, është paftësi në fakt. Policia shtetit që ngre dronin, që lëviz strukturën e ligjit që është Renea dhe nuk arrin dot të arrestojë një 23 vjeçar. Domethënë imagjinoni në çdo vend të botës, ne kishim rastin e Francës që një patrull policie u sulmua për shpëtuar një të arrestuar. Dhe çfarë ndodhi? E gjithë Franca, e gjithë struktura e policisë, e gjithë struktura e forcave elit u vendos në funksion për arrestimin e këtyre personave. Pra kjo do duhet të ndodhte. Jo se policia nuk është përpjekur, po do thotë që në mënyrën se si ne qasemi për ngjarje të tilla dhe pastaj përfundojmë te kjo pamja duke thënë që zotin para. Domethënë familjarë të cilët inkurajojnë një njeri i cili ka kryer. Po të shikosh këtë video, ai po trajtohet si hero, po mendon që ky njeri ka bërë një heroizëm e diku po shkon. Ndërkohë që drejtësia duhet të bëjë punën e vetë, do duhet ta firmosja të burgimin e përjetshëm pa e zgjatur dy herë, të mos e trajtoj këtë ngjarje si një ngjarje që ndodhi për shkak një incidenti aty për atyshëm ose një konflikt të qastit, sepse dhe tjetra që duhet thënë është që policia do duhet të ketë një shkundje totale. Po të shikosh ka një urrëtie çuditërisht ndaj forcave të Shqiponjës. Të shikosh e diskutuam dhe me disa kolegë të tjerë mbrëmjen e kaluar që ka një urrëtie ndaj forcave Shqiponja. Pra çfarë po ndodh me këto forca? Pse ka kaq shumë urrëtie? Si sillen ata? Janë të trajnuar policët ose oficerët e patrullës dhe të Shqiponjave për të ndërhyrë në raste të caktuara. Domethënë janë aq shumë detaje. Po ka nga qytetarët, po të shikosh ja se këta të Shqiponjave kështu sillen në këtë mënyrë. Pra kjo tregon një shkërmoqje të strukturës së policisë së shtetit. Dhe këto pamje pastaj janë trishtuese. Pra një vrasje të përcjellje për heroj. Është shumë e qartë, ai duke mjafton të shikosh, jo për mua që merre me kriminal të kësaj natyre që janë të tmerrshëm dhe
ka shumë, tashmë janë thjesht të fityrat të fotografuara nga njëri tjetri, pra të gjithë janë këthyër, janë shëndruar njësoj, por mjafton të shikosh lëvizjet, mjafton të shikosh mënyrën, mjafton të shikosh faktin që familja e inkurajon, me thënë të drejten është trishtuese për këtë vënd. Pastaj detajet e ngjarjes unë nuk dua të nxitohem, sepse dua që prokuroria, nëse ka vullnetin për të shkuar deri në fund, ta hetoj, sepse dëgjojeni, para disa vitesh unë kam patur një debat shumë të fortë me një zyrtar policie kur vra Artan Cuku. Dhe në atë kohë policia shtetit bëri të njëjtën gjë. Artan Cuku tha u vra për shkak të një incidenti, tha që i ndodhi në zyrën e tij. Në fakt Artan Cuku, të dhëna që unë kisha në atë kohë rezultonte që ishte vrarë për shkak të detyrës, sepse Bledarja Mbelli që urdhëroi krimin e që sot është shpëtuar fal edhe ndihmës nga zyrtar shqiptar në gjykatën e lartë greke, e shkruan të emrin e Artan Cukut në qelit e burgut, kur ai kishte shpallur në kërkim për vrasje, dhe askush nuk e vuri ujë në zjarr. Dhe në atë kohë ishte debati shumë i ashpër, por u desh një vit që të identifikohej autori dhe të dilte autorësia. Pavarësisht më pas shteti dështoi ta ekstradonte, ka dështuar të jap një vendim fajësie të tjera me radhë. Dhe kam frikë se kjo do të ndodhë nëse media nuk do të jetë vigjilente, kjo do të ndodhë edhe në rastin konkret. Pra të gjithë do të heshtin dhe do bëjnë sikur. Jo, kjo nuk është një histori që ne duhet të mbyllim sytë. Nuk mundet, do më thënë, Azgan Mërnica nuk mund na shitet ne si një hero. Është vrasësi i një oficeri policie. Vrasësi i një oficeri policie që kishte uniformën dhe shërbente në emër të shtetit. Edhe nëse ka patur një gabim nga ana e policisë do duhet na sqarojnë. Nuk mund themi ne, dëgjose, është normale kjo që thot tezi apo nëna se zotin përpara. Jo zotëri, shteti duhet të veprojë dhe duhet të parandaloj eksponentë të tillë që lëvizin me pistoleta rrugëve të firit Tiranës, Durrësit e tjera me radhë, nuk duhet marr fund kjo historia. Kështu e shikoj unë këtë ngjarje. Më pas, nëse do detaje pastaj të tipit që ka lëvizur, ka ikur, ka fshehur makinën tek shtëpia e dajes së tij dhe askush nuk ka treguar se ku po shkonte. Pra ka qenë mbrojtur nga familjarët. Pra në mënyrë e gjithë familja është vënë në funksion. Në fakt, në kuptim të ligjit, familjarët nuk kanë detyrim që ta denoncojnë dhe ta në një farë mënyrë ta dorëzojnë, por fakti që ishte një ngjarje kaq e rëndë, në finalen me sa duhet kanë patur dhe zgjidhje dhe kanë negociuar. Sepse në fakt, të gjithë kësaj që sapo thej, shtohet edhe një fakt tjetër që në dëshmin e tij ai shprehet edhe jo i penduar, apo jo? Po lexoj një pas